Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë mbrëma. Jemi drejt për së drejti këtu në televizionin Alpo në emisionin Avantaj, ku në fakt tema e sotme do të përkojë pikërisht me media. Çfarë po ndodh me median sot? A janë ato të lira vështirësit, presionet, por njëkohësisht edhe gjendja ekonomike e tyre, kjo gjithmonë varësi edhe të politikës shqiptare që në fakt po duket se po krijohet një kaos edhe një ngërsht të madh jo vetëm në drejtim të medias, por në çdo prizëm këtu në vendin tonë. Por pikërisht për këtë un kam të ftuar në studio administratorin e Alpo Media, zotin Aristotel Petro, për të diskutuar më tepër rreth kësaj çështje. Zoti Petro, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Keni prej vitesh në drejtimin e Alpo Medias, që cila tashmë është dhe media më e fuqishme në jug të vendit, duke patur parasysh edhe shtrirjen gjeografike që ajo shtrihet. Por cilat janë sot vështirësitë të jesh në krye të një media, të drejtosh një media? Nuk është dhe aqe letë të jesh në krye të një media dhe të drejtosh një media të pavarur, si që kundër ne kemi ndërtuar median tonë. Vështirësit lindin direkt nga politika, nga politikanët tanë, të cilët me levat e tyre që kanë në bazë, vështirësojnë për ditë më tepër punën e një televizioni të pavarur, që ta bëjnë atë të varur, ta bëjnë atë sa më të kapshëm dhe sa më të orientuar drejt qëllimeve që ata kanë. Duke dashur të ta kenë edhe zë të tyre në një farë mënyre. Siç po e shikojmë, jeta në Shqipëri ka kaluar caqet e absurditetit. Korrupsioni po bën kërdin nga gjitha anët. Njerëzit vuajnë për nga papunësia, nga nuk kanë mundësi jetese, nuk kanë mundësi si të përballen jetën dhe shumë njerëz bien depresion, shumë të tjerë ikin dhe gjejnë rrugët jashtë shtetit, jashtë vendit. Dhe kjo nuk është rastësishme, pasi politikanët tanë presionin e kanë bërë të tillë që këtu në Shqipëri të shfrytëzojnë çdo gjë vetë dhe njerëzit i lënë sa më të varfër, sa më të këputur që t'i kenë në fundin e 4 vjeçarit, t'i kenë në xhep me një thesë me miell. Dhe si rrjedhoj e kësaj, këtu hynë në punë edhe media, pasi media është një linçues i problemeve apo një dritare ku shfaqen problemet dhe korrupsioni që bëjnë këta politikanë, të cilët janë zgjedhur për të drejtuar vendin, por që fatkeqësisht e shfrytëzojnë këtë post, e abuzojnë me postin e tyre, duke bërë korrupsion dhe duke vjedhur çdo gjë, duke vjedhur çdo lloj fondi, duke grabitur me që mund të themi dhe duke bërë që varfëria të kapi të gjitha shtresat, mospasja, ekonomia, dobët e gjitha këto të ndikojnë në jetën e përditshme. Ky është një media këtu ka një rol të shumë të madh në shfaqjen e këtyre dukurive. Po, media gjithmonë në opozitë edhe për këtë unë ndoshta edhe mund të kam rastin këtu që kem edhe live në emisionet, ju falenderoj personalisht për punën që keni bërë duke qenë gjithmonë në krah të qytetarëve. Ne kemi qenë gjithmonë në opozitë me politikën, pasi koha ka treguar që ne jemi përballur me të gjitha krahët e majta të djathta, dhe sa vete dhe shtrëngesa laku bet edhe më i fuqishëm, më i fort nga ata, për arsye se duan me pa tjetër që mos dëgjohet zë tjetër, të dëgjohet vetëm zëri i dhunës, zëri i potencës së tyre, që të mbysin edhe atë lloj thirrje dhe atë lloj ngritje zëri për këto padrejtësi që po bëhen. Shfrytëzimi i pushtetit dhe në drejtimin e përndjekjes së mediave është një gjë tejet negative, pasi është dhunimi një media, është hapi fundit i një diktature totale. Mund të themi që jemi në prag kaosi dhe në prag diktature totale, mund të themi pa frikë fare, sepse cënimi i medias dhe dhunimi i saj, sjell edhe një anarki totale dhe një korrupsion total, të politikës dhe të gjitha sektorëve që politika drejton edhe në bazë. Kështu, në gjitha drejtorit që udhëhiqen nga politika dhe gjitha punët, nuk ven përsëmbari për arsye sepse ka korrupsion. Në momentin që ky korrupsion nuk del, nuk shfaqet,
ai thellohet edhe më tepër dhe njerëzit vuajnë edhe më shumë. Dhe detyra e medias është që këto lloj korrupsioni është ndalojë. Kjo mund të bie edhe nga fakti që në krye të këtyre institucioneve që sapo përmendët mund të mos jenë specialistë, por të jenë thjesht militant ose po. Ne siç po e shikojmë, në shumë drejtori, në AKU e në shumë drejtori të tjera, janë po vjen militant që thjesht bëjnë punën e tyre dhe thjesht bëjnë dhe presionet e tyre ndaj bizneseve që reklamojnë me mediat, që kërkojnë të bëjnë dhe presionet e tyre që të ndalojnë reklamat e të mos ketë furnizim media me reklamat dhe të jetë e varur dhe të jetë në mëshirën e fatit të tyre. Këto lloj gjëra po ndodhin edhe në Gjirokastër dhe së fundmi është edhe institucioni i AMA-s, një institucion shtetëror i cili AMA është autoriteti i medjave audiovizive, i cili ka për detyrë që të bëhet regulator i medjave dhe të rregulloj problemet që hasen me operatorët dhe me përplasjet e valve apo gjëra të tjera, po njëkohësisht edhe të rregulloj dhe t'ia bëj medjave më të lehtë punën, duke sheshuar problemet dhe duke zgjidhur problemet që kanë mediat. Mirë, po këtë nuk e shohim. Ajo që po shohim së fundmi është që AMA po kthehet si kamzhik në dorë të pushtetit dhe fillon me sanksionet e saj, me mënyrat e saj, duke frustruar, duke goditur median, me anë të gjobave, me anë të shtrëngimeve të lejeve, me anë të formave të ndryshme, vetëm që kjo media të mos... Gjoba mos është, mund të konsideruhet edhe një formë administrative për mos respektim të vendimit apo të ligjit? Gjobat, ata i kanë si të duan. Aty ku vërtet shkelet, ata nuk vënë gjoba, sepse edhe ata janë një nga drejtorit që e shfrytëzojnë postin e tyre për të vjel të ardhurat dhe për të marë direkt nga operatorët një haraç apo një qok të cilën e futin në xhepin e tyre. Dhe në këtë mënyrë ata ngrën piramidën e tyre duke nxjerr, duke çuar për miratim në kuvend nene dhe ligje që vet i ndërtojnë të tilla, që të bëhen shumë të vështira. Projekt ligje. Po, dhe në ato ligje që këta propozojnë, miratojnë me njëherë, dhe shpesh ndryshojnë me shpejtësi aq maramëndse sa që nuk e ko as ta marrësh vesh se u ndryshua ky ligj. Ligje të cilat nuk favorizojnë as pak mediat lokale, ligje të cilat bëhen të njashme dhe pa pranin dhe pa u konsultuar as pak me mediat lokale. Ku penalizohen mediat lokale me miratimin e këtij projekti ligji? Për shembull, ka dalë ligji i digitalizimit që duhet ishte implementuar që në 2015-ën, pra duhet ishte zbatuar që në 2015-ën, mirë po zvaritja ka qenë e tillë që me ndryshimin e kreut të AMA-s dhe me vendosjen e zotit Gentian Sala në krye të saj, gjërat kanë vajtur më për keq, nuk janë përmirësuar. Ai ka bllokuar procesin e digitalizimit duke shtyr këtë proces 3 vjet të tëra dhe tashi pa pritur parlamenti sipas propozimeve që ka marrë nga AMA dhe nga inxhinierët e AMA-s dhe nga ata që drejtojnë AMA-n dhe nga qarqe të tjera lobiste ndoshta edhe nga mediat e mëdha që nuk kanë interes që të ekzistojnë mediat e vogla, kanë bërë që frekuencat në të cilat operojnë mediat lokale, frekuencat analoge, t'ja u marrin, mos t'i kenë më të drejtë që këto media të transmetojnë në media analoge, dhe nuk i kanë dhënë as të drejtën për të dalë këto media si grupim në një frekuencë digitale. Gjë e cila u hodh si ide dhe u pranua në fillim, dhe thjesht AMA duhet të shpalte konkursin, që nuk e shpalli kur. Dhe në këtë moment anulluan ligjin e parë dhe nxorën një ligj të dytë, të cilën operatorët vendor duhet të mbështeteshin në tek TBSH-ja ose tek një platformë tjetër digjitale.
private. Mirë po, këto regula që kanë bënë janë të jetë diskriminuese për mediat lokale, pasi tarifat që këta kanë caktuar për të paguar një media lokale janë të papërballueshme nga media lokale. Sa është tarifa në muaj? Për qarkun gjirokastër është 1 milion lek në muaj. Të vjetra? Po, ndërkohë që për qarqet e tjera janë deri në 3 milionë gjysmë lek të vjetra në muaj. Kjo është një ndarje që bëhet në bazë të popullsisë? Në bazë të popullsisë, me që se Gjirokastra ka popullsi më të pakët, është detyrimi më i ulët që mund të ketë në rang republike, mirë po prapë është një tarifë të cilën ne nuk e përballojmë dot si media lokale, pasi dhe të ardhurat tona nuk janë të tilla që të përballojmë një çmim kaq të lartë, por nuk është kjo më e keqja, se hajtë se po i përballojmë vitin e parë apo vitin e dytë, po e keqja është sepse ata pa pritmas këto çmime nuk kanë garanci se mund të ndryshohen. Pra ata mund të anisin me një marsh të tillë, po gjatë rrugës mund të dyfishohen apo katërfishohen çmimet pa paralajmërim. Dhe në këto moment ne dalim out. Nuk mundet që një media... Kjo bëhet me në nënshkrimin e një kontrate që në fillim? Ke parë një kontrati të zbatohet në Shqipëri, doli çmimin e energjisë në fillim me 10 lek të vjetra, pastaj u ngrit me 14, pastaj u shtua dhe të vëshëja vati 17 lek, e kështu me radhë. Pse ti pret që te këto gjëra të tjera që janë edhe më madhore, tek mediat ata të kenë në një lloj dëshire për të marrë vesh apo në një lloj kënaqësie që ti shërben medias, ata mund ta bëjnë qëllimisht, sepse duan që mediat lokale ti zhdukin fare. Duan ti zhdukin që në treg të rinë vetëm mediat e mëdhaja, të cilat janë lobojnë dhe bëjnë politikën e politikanëve duke mos nxjerr asnjë lloj afere dhe asnjë lloj korrupsioni të tyre dhe duke bërë partneritet me këta politikanë që vetëm vjedhin çdo ditë dhe në këtë mënyrë vendi shkon drejt edhe më thellë drejt një kolapsi më të madh. Është shumë e vërtetë dhe unë ndoqja edhe personalisht në edicionin e lajmeve të kolegëve tanë të stacioneve të tjera, që sot është mbajtur në kryeqytet një takim me administratorët e pronarët e më të mëdhenj të medias që operojnë aty, dhe pikërisht e mbështetën këtë projekt ligj, edhe ndosha ju i that arsyet. Por ndërkohë, dy ditë më parë ishit edhe ju vetë me kolegët tuaj në kryeqytet, në një takim midis medjave lokale. Të njëjtat probleme kanë edhe qytetet e tjera? Të njëjtat probleme kanë të gjitha mediat lokale në gjithë Shqipërinë. Të njëjtat probleme kanë dhe nuk e kuptojnë që herë të avon në qoftë se këta zbatojnë dhe këto plane mbytëse për mediat lokale si zbatojnë dhe planet e tjera korruptive dhe vjedhëse në çdo sektor tjetër të jetës, atëherë këto media lokale do zhduken. Do zhduken si pas një formule të tillë që herë të avon, nëse një operator nuk ka se ku të mbështetet, nuk ka platformën e tij digjitale, një operator lokal, nuk mundet që tjetë i varur gjithmonë nga të vëshëja dhe nga operatorët të tjerë privat që nuk kanë konsensusin apo leverdin e tyre që të bashkunoj me një operator të vogël në treg. Keni aplikuar ju ose menduar ju të kishit një platformë tuaj? Ne kemi menduar dhe kemi bërë kërkesën tek takimi mediave që u bë, kemi bërë kërkesën për të thirur kryetarin e Komisionit të Mediave në një takim emergjent dhe bashkë me të a i të detyroj edhe kryetarin e AMA si të vinë në këtë mbledhje dhe të bëj një llogaridhënie apo një mbledhje ku të përcaktohen dhe pikat dhe kërkesat që kemi ne. Pasi dhe pas asaj mbledhje që tha tyve që u zhvillua sot në Tiranë, ata nuk na thirrën fare ne, kanë thirrur vetëm mediat e mëdhaja, mediat e qendrore të Tiranës, mediat lokale nuk janë thirrur fare, se çfarë është bërë aty e din ata, dhe marrin vendime edhe në emrin e mediave lokale. Po kjo është një rast abuziv, një rast tetë abuziv, pasi qëllimi atyre është ky, Elidon, që të mbyllin jo vetë media lokalet, po edhe kablorët e gjithë Shqipërisë. Dhe formula dhe të kjo, që në momentin që dalin 2-3 rjetet digitale aerore, kablorët do bjen vetë pasi nuk do kenë më leverdi që të blejnë kablorin. Do mund të dalin free ose me i pages më të ullët në digital toksor dhe nuk do jetë më e nevojshme. Në këtë moment, mediat lokale nuk kanë as kablor ku të mbështeten më, gjë që në Fier, në Vlorë, në shumë vendet tjera në Korçë ku kanalet analoge janë mbyllur,
Këto televizionet lokale mbështeten aktualisht edhe në për këto platformat kablore, vendore, dhe kanë mundësi ende të shifen. Mirë po, në një kohë që vjen shumë shpejt, pas daljes kanaleve digitale të tringut digitalbit dhe të TVSH-s që kanë filluar të dalin, atëherë nuk do ketë më leverdi edhe për këto kablor. Kështu që alarmi është i madh, jo vetëm për mediat lokale, po edhe për televizionet kablor. Ndaj është shumë i nevojshëm dhe bashkimi dhe organizimi i këtyre mediave lokale për të kërkuar të drejtën e tyre, për të mbijetuar në treg, jo vetëm për të mbijetuar, por edhe për të lëshuar fjalën e lirë dhe atë çka duhet që jeta të rregullohet, domethënë. Kjo mund të jetë edhe një mënyrë tregtie në një farë forme që bëhet vetë nga drejtuesit e AMS. Kam parasysh faktin këtu që kreu i saj Gentian Sela dikur ka qenë në krye të platformës digital dhe që aty e ka zana fillon kjo histori. Kjo është tetë e qëllimshme. Caktimi i Gentian Salës në krye të AMS ka pasur pikërisht këtë qëllim, zhdukjen e medjave të vogla, zhdukjen e medjave lokale dhe forcimin e medjave të mëdhaja. Duke qenë se mediat lokale nuk operojnë më në treg dhe çmimet e reklamave që këta mund të marrin mund të jenë disa herë më të larta, po nuk është kjo më e keqja. Më e keqja është se nuk do ketë më një z të thotë të vërtetën, një z që të jetë në oponencë, një z ku të ketë një opozit, pasi siç shikohet, opozitët më të madhe tash e bëjnë vetëm disa media të cilat janë jashtë rrethëve politike, janë jashtë qarqeve politike, janë të vetme zëra të cilat thonë një fjalë të vërtetë dhe ndriçojnë njerëzit për atë çka po ndodh me të vërtetë. Pasi jeta është asfiksuar aq shumë këtu në Shqipëri dhe shumica e tyre punojnë nëpërmjet rrjeteve sociale. Punojnë në për rrjetet sociale, por rrjetet sociale nuk janë çdo gjë. Pasi rrjetet sociale mund të kesh ti kompjuter, mund të kesh ti telefon që i shikon, po babai jot nuk ka, nuk i hap, apo jo. Po kështu moshat e tjera nuk janë të rrjeteve sociale. Dhe nuk ka njerëz, ka njerëz që asu intereson fare interneti dhe hapin atë televizor, nuk kanë as kablor madje. Dhe shikojnë se çfarë ka, edhe se çfarë ka fri. Besueshmëria nuk mund të jetë e njëjtë midis një rrjeti social dhe një televizioni të vërtetë. Normal. Një televizion është i kapshëm, është i gjetshëm dhe mban një përgjegjësi. Një rrjet social nuk e ku ta kapësh. Mund të futi 2 mashtrime, 5 mashtrime dhe nuk e gjen dot se kush është dhe nga është. Kjo është e vërteta. Mirë, do shkojmë pak në një hapësirë të shkurtër publicitare, do kthehemi sërish në studio. Furnizimin e biznesit tuaj si kudo në Europë. Yes Cash & Carry. Me një shumë llojshmëri klientele çdo ditë në rritje, si markete, lokale, bare, restorante, fast food, pizzeri, hotele, ne ofrojmë një mundësi të mirë për të zhvilluar biznesin tuaj. Yes Cash & Carry është mjaft me leverdi dhe shumë i shpejt për klientët tanë, të cilët po shtohen për ditë. Asnjë biznes nuk do të ketë më nevojë për magazin mallrash, sepse Yes Cash & Carry është magazina e biznesit tuaj, duke ju përmbushur të gjitha kërkesat tuaja. Ne ofrojmë për ju çmimin më të lirë në treg për të gjithë gamën e produkteve të biznesit tuaj, por dhe oferta fantastike, të cilat i përfitoni si klient besnik, duke u bërë antar në sistemin Yes Business. Vendodhja jone lehtëson më tepër frekuentimin tuaj. Na gjeni në aksin rrugor Gjirokastër Kakavi, në rreth rrotullimin e dytë, ose duke na ndjekur në faqen tonë në Facebook, Yes Cash & Carry, për të marrë sa më shpejt ofertat që ne prezantojmë shpesh. Yes Cash & Carry, tek ne, shpenzoni më pak dhe fitoni më shumë. Është koha për pushime. Keni menduar se do vjet vendi për të kaluar pushimet verore? Prisni sepse surprizat nuk ka fund me Superstar Market. Si gjithmonë, Superstar Market ofron paketën e pushimeve verore për klientët e tij. 4 çifte fitues për të kaluar 4 ditë të paharuara në Rivierën Olimpike në shtetin grek.
1 qershor deri 20 korik, nxitoni të jeni pjesëmarrës. Pushime të mbara në Superstar Market. Perde Kleopatra. Perde Kleopatra vjen me koleksionin dhe dizajnet më të reja të modës botërore. Me copa turke, spanjolle, gjermane dhe jo vetëm. Roller zebër dhe blind, korniza inoksi, druri dhe bronzi me ulje deri në 40%. Tek ne do të gjeni edhe dy shekët Memory Space antialergjik. E jastikët Ergo Memory në cilësi më të lartë do t'ju bëjnë të pazëvendësueshëm pasi përmirësojnë dukshëm shëndetin tuaj nga dhimbjet e qafës, shpinës dhe mesit, duke ju dhuruar qetësinë që ju ka munguar prej kohësh. Adresa jon, 200 metra larg rreth rrotullimit të Ursulumit, rruga nacionale ish në pa, kati i dytë. Vizitoni ambientet tona dhe do të ngjeleni të kënaqur. Cilësi dhe kursim vetëm në Perde Kleopatra. Ju mirpresim. Jepet me qira, avien për dyqan e magazin në qendër të qytetit të Gjirokastrës, në lagjen 18 shtatori. Si përfaqja 100 metra katror. Çmimi është i diskutueshëm. Të interesuarit e telefonojnë në numërin e kontaktit 069 20 86 120. Jemi rikthyer sërish në studion e Avantazh ku siç e prezantova edhe në fillim, të ftuar personat e kam zotin Aristotel Petro, administratori Alpo Media, ku po flasim pikërisht për problemet që has sot media liria e saj, po natyrisht edhe vendimet më të fundit të dhëna nga autoriteti medias audiovizive për ndryshimin në platformat e saj dhe përqendrimin pranë një platforme të re digjitale që sigurisht ka hapur mjaft probleme në të gjitha mediat lokale në gjithë vendin, ku shumë prej tyre edhe mund të shkojnë drejt mbylljes, por njëkohësisht një afat është dhënë për këtë proces. Po, thuhet se një shtatori është afati fundit për mbylljen e kanaleve analoge dhe më tej kushdo që futet në kushdo që është implementuar në kanalet digjitale mund të operojë. Ky është dhe handikapi dhe problemi kryesor pasi ligji e përcaktonte që 2 vjet media do futeshin falas në platformë. Mirë, po tash kjo nuk mundësohet më. TVSH-ja që është bër si mund të thuash si përfaqësia e kanaleve ku mund të mbështetet një kanal lokal, si përfaqësia e platformës ku mund të mbështetet një kanal lokal. Nxjerr problemet e saj, ja justifikimet e saj, jo nuk më duhet, bëni pagesat, bëni rregullat e tjera, ndërkohë që si po shikojmë TVSH-ja punon aty ku ka dhe filialet e saj, filialet e cilat për mendimin tim janë teje të pa licencuara, teje të absurde funksionimi tyre, pa ndonjë leje nga në fletoren zyrtare të asnjë kohe. Por, jo vetëm që dalin në transmitim televiziv me kanale shtes, me, si që dalin në Gjirokastër, me TV Gjirokastra, në Korç TV Korça, në Kukës TV Kuksi, apo dhe në Shkodër TV Shkodra, RTS Shkodra, RTS Gjirokastra. Këto janë dek që nuk janë hapur tani, janë kanë qenë ndër vite. Po, këto kanë qenë si radio, Lidon. Kanë qenë dhe funksionojnë si radio. Po, dhe me evolimin e kohës është, po, nuk janë televizion. Është investuar dhe në teknologji. Nuk ka, në cilën teknologji është investuar aty. Ti ke hyrë në TVG, ke parë këtë teknologji. Sot TVSH-ja ka mbyllur procesin e digitalizimit në të gjitha mund ta ketë mbyllur, mund ta ketë mbyllur, por në fletoren zyrtare nuk është shkruar ndonjëherë deri më sot që RTS Gjirokastra është një kanal më vetë. Shteti bën çaj do qefi. Po kjo nuk është më e keqja, sepse në fund të fundit shteti vetë ka në dorë dhe nxjerrë ligje, ndash ta licencojë, ndash mos ta licencojë, po më e keqja nuk qëndron këtu. Më e keqja qëndron tek mënyra se si këta operojnë në treg, se si këta konkurrojnë. Aty merren reklama duke u shkëmbyer me një divan apo duke u shkëmbyer me një diçka tjetër. Ose ne nuk e dimë, është e absurde, s'e dim, e diun që jam interesuar. Sepse vjen tjetri dhe thot sa e ke reklamën dhe thot që jo, la, sta japun reklamë me këtë qmim sepse ma jep tjetri më lirë. Tani, nuk mundet që një reklamë
në televizion, të jepet me vlerën e një pak o shkrepse, 30 lek të vjetra. Nuk ka spot 30 lek të vjetra, doni, e lidon. Në qofë se themi të lajmë... Edhe kushte së mund të vijen se sa duhet ta mbaj tjetri kuotën. Ore, aji televizion shtetëror paguhet me taksa tona. Paguhet me taksa tona që na merë dhe paguhen me tarifa tona. Atëhere, në qofë se aji merë 30 punojnës aty dhe i paguhen sa i doj qefi, dhe në qofë se aji ka 30 milion lek shpenzime në muaj, djetë që aji televizion ka dhe një kosto për atë reklam 30 milion lekshe. Le mos ta ketë qmimin për shumbull sa që kemi ne 300 apo 500. Po edhe radio televizioni shqiptar në kryeqytet i ka më të lira tarifat se kanalet e tjerë televizion. Me gjitha të prap nuk shikojnë se ata televizioni shtetëror është agent e politikës dhe agent e politikanve, nuk janë televizionet të varura, nuk janë më të pavarura, nuk janë publikut. Ata nuk shikojnë prap dhe nuk janë të besushëm. Ndaj edhe televizionet shtetërore nuk janë të shikushme dhe nuk paguajnë. Po me i da të televizionet shtetërore në Tiran, qymet i ka shumë të kripura. Një kohësisht, në krasi me kanale lokale, i ka shumë të shtrenda. Nuk diskutohet fare që i ka më të shtrenda. Mund të ketë më të lira se Topi apo Klani apo Vizioni, po prapi ka shumë të shtrenda. Nuk i ka në aqë të lira. Një kohësisht, politikat e thoma gëllëshit, drejtorit të televizionet shqiptar, janë të tila që të diskriminoj për sëri mediat. Dhe është e qëllimshme, ullja e qmime dhe operimin e treg me qmime tete absurde, vetëm e vetëm që këtu të shkatrojët dhe biznesi i media lokale. Da e shumë e rëndësishme për gjithë bizneset, në qofë se duan këtë media lokale, ta mbështesin, unë një sugjerim do kisha, jo për Alpon, sepse Alpo paka shumë ka një mundësi mbijetese në bizneset e tjera që unë kam, me gjithë se vështirësit janë përsëri të mëdha dhe ndihma ishte përsëri e nevojë, ndihma do më thënë reklamimin, mbështetja me reklam, që nuk duhet që këta të abandonojnë dhe të bijen viktim e çmimeve të televizionet të tjera publike, të cilat e bëjnë qëllimisht të punë, vetëm për të shkatruar mediat lokale. Dhe në rrasë se ne, mediat lokale, do vinte e momenti që do mbjudeshim, atëre ti do shikoje, dhe mba e mënd të intervjist, do shikosh, nëse ndodhë vërtet larkë qoftë këshu që të mbjudhen mediat lokale, çmimet direkt të televizion shqiptar do t'jenë 10 fish, jo a i sa janë dashi, do t'jenë të pak në 10 fish. Se zdo kënë në konkurent. Po nuk do kënë më konkurent dhe ajti do thot, do të apesh reklamat i ka që ka më në thot, 1 milion e gjysmë lek, po do, po s'do ajmiru pashin, i këbë e diku tjetër, ku të duash, ku do vesh të apesh reklamat, qa një oftimi do bësh. Media lokale është një domosdoshmëri për qytetet e vogla, si që është Gjirokastra, si që janë Rethinat. është një domosdoshmëri shumë e madhe, pasi gjitha problemet, gjitha gjërat kanë ku i shfaqen njerëzit, kanë ku dalin, kanë ku reklamojnë. Nuk mundet një televizion kombëtar të nxjerri problemet e Tiranës, të nxjerri dhe problemet e Gjirokastrës çdo ditë. Stacionet e qendrës merren vetëm me politikën? Merren vetëm me politikën, vetëm merren me aksidentet, po nuk merren me shkaqet e aksidenteve. Pse ndodhi ky aksident? Pse ndodhi kjo vrasje? Pse ndodhi kjo gjë? Pse ndodhi ajo gjë? Nuk merren me shkaqet, sepse çdo gjë që ndodh ka dhe një shkak, nuk ndodh rastësisht. Apo jo? Dhe këto janë gjërat që edhe ne duhet t'i analizojmë atje. Ndodhi një aksident, ndodhi një vrasje, ndodhi një diçka tjetër, do të merrim me shkakun pse ndodh. Nuk merren këta me shkakun. Këta thjesht ndodhi për arsye familjare, për arsye banale, për arsye i vënë një arsye tim, një etiketim dhe mbulojnë krimin që ndodh. Pra bën bashk autor në krim, duke mbuluar krimin në këtë mënyrë. Po asnjë krim nuk ndodh rastësisht. Si mund ta shtjellosh një krim pasioni, po them, marrë shkase nga ngjarjet e fundit që sapo janë bërë në Shqipëri. Krim pasioni dhe kaq. Po, çfarë mund të shtjellosh? Krim pasioni, pasi, po, mund ta shtjellosh, sepse ajo, edhe, po marrim rastin që ndodhi para dy ditësh që, fatkeqësisht ndodhesha dhe vetë aty, një minutë para se të ndodhte, isha në Tiranë atë ditë, ajo vajza e ndjerë, kishte vajtur 2 herë në polici, dhe mediat nuk thanë që fajin e ka policia, sepse kjo ishte ankuar 2 herë dhe këshin lënë të lira të personin, po thanë që ndodhi krim pasioni, ky që një mbulim, asë është mbulim ky? Pse s'meren mediat me komisariatin ku kalzua krimi dhe të shkarkojnë përgjesit që nuk morën masat, po meret me mbulimin e krimit. Ja, ky është një rast
ku mbulohet shtemi. Është ajo që sapo tha që media qendrore nuk merren me këto, merren vetëm me politikën. Raste të tjera, po, raste të tjera. Vrau vllai vllain, vrau kushuriri kushuririn, vrau nëna, vrau djali prindrit. Pse nuk merren mediat? Pse e vret? Pse ndodhin këto krime? Pse njerëzit janë futur në depresion? Kush i ka shtyr? Ka një arsye, se bëjnë kot. Arsye kryesore është arsye ekonomike. Arsye ekonomike, normal. Kush e shkakton arsyen ekonomike? E shkakton politika, e cila vetëm vjet, vetëm thith nga njerëzit dhe nuk i kthen njerëzve paratë që u merr. Me anë të taksave, me anë të gjobave, me anë të gjobave të fsheta, me anë të haraçeve edhe me anë të bakshisheve. Sepse nuk të vrasin vetëm taksat, të vrasin bekshishet, bakshishet, vrasin çokat. Që të futesh njëri në punë do të paguash 5 milion lek. Po edhe prapë nuk je i sigurt se ato 5 milion lek do 2 vjet, 3 vjet i nxjerrësh. Ti për 3 vjet që ti marrësh ato lek, ç'kuptove? U ndryshua politika e miropafshim. Duhet të paguash prapë 5 milion të tjera. Ti punon vetëm me lekët tua. Po jo, nuk është kjo. Ndaj bet korrupsioni. Ndaj ata që e blejnë vendin e punës, mundohen të nxjerrin 5 milionë shpejt, të vjedhin në një gjë, të grabisin në një gjë, të bëjnë korrupsion e të bëjnë jetën e papërballueshme. Kjo është që ndodh këtu, edhe nuk e thot asnjë media. Ku i ke? Ku i ke që s'flasin? Kjo është një fakt që duhet ta denoncoj vetë personi. S'mund të ta thot media që kërkojnë kaq lek pa e vërtetuar. Në qoftë se vetë personi në fjalë nuk e denoncon një gjë të tillë që po më kanë kërkuar kaq lek. Është tjetër gjë ajo, mediat merret me investigime doni. Personi nuk mund të merret me un merrem me problemet e media. Media dakord ka ne, media ka burimet e saj, këtu, media problem... ka burimet e saj, të cilat po, nuk i shfaqet dhe nuk i jep dhe askush nuk ka të drejtë të kërkojë përveç se prokurorisë në raste madhore, po, por duhet të jetë vetë personi ai që duhet të bëjë denoncim. Unë mund të denoncoj problemin tim, që mua më kërkuan rreth 30.000 euro për të marrë licencën e digitalizimit. Un nuk pastroj para o zotri. Unë kam një punë time këtu që mbaj këtë median që mbaj, se ka që janë mundësit në Gjirokastër. Qa do bëjon me një hotel që, keni bërë denoncim për të që më shumë s'ka punë se sa ka punë? Në 30 dhoma, vetëm 3 dhoma të zëna. Qa do bëjon me ato punë në buqësia aty që më shumë shkatrim e puna vjedin, puna shkatrojnë, e më shumë ruhemi nga hajdutët se sa po bëjmë punë? Mund të denonconit të? I kemi denoncuar. I kemi denoncuar shumë herë dhe problemi që ndronë përsëri pezullë, pasi këtë lloj shteti kemi, këtë lloj administratash kemi. Nuk janë të aftë njerëzit që drejtojnë dikasteret e caktuara, që të gjejnë autorët e në këtë rast është gjykata dhe prokuroria. Gjykata dhe prokuroria. Gjykata më shumë. Gjykata. Gjykatat bëjnë anën tjetër. Gjykatat mjafton të vijë një kallëzim penal ndaj nesh dhe e merr të mirë qen direkt. Ne hapim procese pa fund. Ngelen në gjykata duke shlyer e duke paguar gjyqje pa fund. Pse? Vetëm se kemi media. Ndërkohë që ne çfarë po bëjmë? Po themi një fjalë një të vërtet që qëndron për të rregulluar jeta e gjithëve. Nuk po mburem për vete. Unë po thash që thamë në fillim që s'keni pranuar të bëni zëri politikës. Nuk kam pranuar të bëjmë qokë e tyre, e kupton? Sepse unë nuk jam këtu, siç thash, që të pastroj lek apo të bëj gjëra të pista apo gjëra që nuk bëhen. Unë kam jetuar me ndershmërinë time, me punën time dhe gjirokastrit të më njohin, më din. Në qoftë se unë do kisha bërë një pislluk edhe kishin marrësh, ore ka bërë këtë, ka bërë atë dhe unë do kisha fituar të dilja sot tu. Por unë gjirokastrit të më njohin shumë mirë se kush jam, e kupton? Nuk kam as huqje, as të meta, as qyshtek, kam punuar me djersën time, me punën time dhe po i përballoj edhe sulmet e tyre me më aq mundësi që kam. Sepse këto janë sulme, këto janë. Çfarë pretit? Çfarë pretit të bëjnë ata? Ndaj ndodhin dhe këto që ndodhin dhe politika nuk i dhe mediat e tjera nuk i thon. Ka ndodhur shumë vrasje të shumë njerëzve të shquar, historian, njerëz që në politikë mund të kishin shkëlqyer, por ja që media i ka mbuluar ose në formë aksidentesh ose në formë krimi në familje. Po të gjitha janë të organizuara, se tjetri nuk të vjen sot të bëj atentat edhe të thotë që ja e vrau filanin të vej të gjendet shkaktari ndryshe, po e organizojnë ndryshe, tani kanë dalë metoda më të rafinuara. Edhe media e mbulon. Një dosje të tillë nuk e mbyll media, e mbyll gjyqësori. E mbyll gjyqësori, po ku kemi gjyqësorin këtu? Ti po shikoj po në vetting s'po të kalon asnjë gjyqtar vettingun. E shkon çfarë bëhet apo jo? Asnjë gjyqtar s'po të kalon vettingun. I ke gjyqtarët gjithë të mbuluar me korrupsion. Nuk ke, janë shumë pakët gjyqtarë. Në 100 gjyqtar i gjen as i gjen 10 të sakt. Po gjyqësori në Gjirokastër si është? Meqense se si po dalim pak si në për... Siç e shikoni edhe vet,
si në gjithë Shqipërinë, nuk është se në Gjirokastër nuk ka gjyqtar të mirë, ka edhe gjyqtar që mund të jenë për të quajtur vërtet gjyqtar, po shumica nuk ja vlen. Pjesa më e madhe e gjyqtarëve janë. Se në qoftë se do paktën i referohemi edhe janë për tu, një temë që kishte kolegja ton Dorina në mëngjes, shumë qytetar kishin vetëm ankesa. Po normal që kanë ankesa. Unë të thash, flisin vetëm për 100 gjyqtar, i gjen apo si gjen 10 të sakt, domethënë 10 gjyqtar njëri mund të jetë i mirë. Njëri mund të jetë për të qenë domethënë të jetë i drejtë apo të mbajë një realitet në gjykim. Ktu ndërhyjnë dhe politika në punën e gjyqtarëve. Ndodhe edhe kjo tjetra, që ndërhyjnë politikani, edhe i thot atij gjyqtarit në telefon që, ore, do ta bësh kështu se e di unë. Ai gjyqtari o do ta bëj ashtu o do të lej punën. Edhe gjyqtarët në një farë mënyre kanë qenë të varur dhe kanë qenë të ndikuar. Zoti Petro, ju e përmendët pak, ndoshta se po vim edhe në fund të minutave që kemi në dispozicion, që mënyrën se si funksionon e mbajtura në këmb, po them, një radio të televizionit, pak në këtë që jemi dhe. Vështirësitë dhe format e saj, ju i thatë në një farë mënyrë që duhet mbështetje, duhet më tepër bashkëpunim me komunitetin gjithmonë të biznesit. Po ju jeni vetë edhe biznesmen prej vitesh. Si po ja dini sot me këto? Po më të thash, me shumë vështirësi... Përbes e pjesës e radio televizionit. Me shumë vështirësi të mëdhaja. Me shumë vështirësi të mëdhaja. Ne kemi një hotel, hotel number one, që e menaxhon vetë. Kishim dyqane pjesëve të këmbimit e cila u bë një u nda si shkak i ndërhyrjeve të jashme. Unë tashmë nuk jam më as me vëllezërit e mi, sepse politika dhe ndërhyrjet e jashme bën të mundur që edhe sheri në familje të futet tek neve. Dhe ajo që ne kishim, ajo që unë kisha, ishte që vëllezërit e mi i kisha krah, i kisha për të mbajtur bizneset dhe për të ecur më përpara, nuk i kisha... Si që ka funksionuar kudo? Për t'i hedhur, do me thënë, si që mi hodhen kundra. Me gjitha të, shpresojnë që këto të marim fund një ditë, shpresojnë që e vërteta të dali dhe çdo gjë të jetë si që ka qenë më përpara. Shpresojnë që gjithë ta kuptojnë që në këtë botë nuk marim gjë me vete, po varet se qëfar gjurë me lëmë. Unë mendoj se deri tani kemi bërë diçka për Gjirokastrën, kemi bërë një televizion, kemi thënë një fjalë, kemi vënë një gurë dhe për mua kjo kam shumë rëndësi se çdo lloj gjeje apo pasurie që mund të ekzistojë. Unë për vetën time nuk është se më bën përshtypje pasuria dhe nuk jam njëri që dua patjetër të vë. Megjithatë radio dhe televizioni lokal është një pasuri për vetë qytetin. Po, është për gjithë qytetin dhe unë ndaj jam hapur edhe me biznese të tjera që të mbaj këtë radio televizion, nuk jam hapur me media, nuk jam hapur me biznese të tjera thjesht se kam qejf të punoj apo të rrapatem 24 orë me kokçarje dhe biznese të tjera, por e shikoj që media kërkon një mbajtje dhe ndaj jam munduar që të hap edhe biznese të tjera, jam munduar që t'i mbaj në këmbë. Edhe në momentet se shumë biznese, duke qenë se koha ndryshon dhe evoluon, edhe mund të ndryshojnë, mund të mbyllen dhe kështu që jam i detyruar të evoluoj dhe unë në biznese dhe në ecjet të tjera. Shpresojmë që ty u shkoj sa më mbarë. Zoti Petro, faleminderit që ishit sonte në studion e Avantazh. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të kësaj bisede. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.